Shqipëria i kthen reston Izraeli duke e mposhtur me rezultatin 0-3 në një ndeshje të dominuar totalisht nga Kuqezind, duke bërë që tifozët vendas të vërshëllejnë lojtarët e tyre në këtë ndeshje. Djemtë e drejtuar nga Xhani Debjazi shkëlqyen mbrëmjen e ndjeshme pas 5 humbjeve radhasi, ndërsa Izraeli ishte totalisht jashtë forme. Ka qenë Armando Sadiku, eroi i Kuqezindve në këtë sfidë me dy golat e tij në pjesën e parë që i hapën rrugën fitores së Shqipërisë. Në minutën 22 sulmues Elbasanas shënoi golin e parë të ndeshjes pas një asisti të Odise Roshi, duke kaluar Shqipërinë në avantazh. Bomberi Kuqezind nuk do ta mbyllte me kaq mbrëmjen e tij magjike, teksa në minutën 44 të pjesës së parë do të shënonte edhe golin e dytë për kombëtaren ton, si dhe të dytin personal për këtë takim. Me rezultatin 0-2 do të mbyllej pjesa e parë, teksa në të dytën Djemtë e Debjazi do të qarkullonin më mirë lojën duke arritur të administronin rezultatin. Për të dhënë goditjen përfundimtare, mendoi Ledjan Memusha, i cili në minutën 71 shënoi golin e nokautit dhe i dërgoi shifrat në 0-3. Në fund, një festë e madhe e gjitha Kuqezind në një formë akmarrje e cila vjen pas 5 humbjeve radhazi, ku padyshim më e rënda ishte pikërisht ajo ndaj Izraelit në Elbasan Arena, po me shifrat 0-3. Tani mund të themi me plot gojë se hakun e morëm dhe shpresat për të marrë vendin e tretë janë sërish të gjalla.